Çfarë ka ndodhur me pronat e të të mërshmi të Shkodrës? Safet Bjari është arestuar ditën e djeshme në Tiranë, i njohur si i Forti Shkodrës. Sot Bjari pritet të njihet me vendimin e dhënë në Belgjik, vend ku akuzohet si kreu i një organizate kriminale. Shkodrani akuzohet për trafik droge e prostitucion nga autoritetet belge. Për këto akuza, ai është dënuar nga apeli në Bruxelles me 9 vite burgim. Ndërkaq në Shqipëri, Safet Bjari akuzohet për trafik droge, vrasje, gjobëvënje e shantazh. Burime nga policia bëjnë me dije se Bjarit janë sekuestruar njësër pronash në Shqipëri, por jo vetëm kaq. Raportohet se urdhër arrest janë dhënë dhe për disa persona të tjerë në Tiranë dhe në Shkodër.